u konë e lazdrune, Po, a ka bo hiq, probleme? bre. Hiq bre Grisa, u konë E pse kur u rrite u bo në problem? ku, ku ka bove motër? Se nuk jem konë edhe bash e urtë. Jo, e urtë, si fëmi, kështu si beb, si Televizorin pak. Shumë e urtë. Veç ke ke për ke televizorin të motra, ti që ke. Po du me ditë se kështu është goxha e gjalla dhe e mbron veten. A të ka ardhë në hene kush me thonë ma ka rre çikën ose djalin Gresa? Jo, interesant, do veç në natyrës që ka tonin e ngritur, të na njerëz edhe frigohen, apo A, okej, s'ka ardhë puna ditë e re, ha? Gresa, a i ke ngu fëmijë tjerë? E, Po, Po, a ma, po, si asë e di. Ka e dashur? Po, jam rreni, aj. Në shkollë fillore, po, kur gja? I kur gja, s'ka, pa lëndime. Pa lëndime. A ka naj sen Gresë që në jetën tane ka ndodhë edhe që e ke dash me jau kallzu, po se ke marrë guximin? Jo, bre, se gjithë shka ju kallëzoj, edhe kur s'du mi ju kallëzu, bash një natë, tash hajt mos t'ju kallëzoj ku po shkoj, edhe ja nisër me hi paranoja, jo po shkon këtu, jo po.